Petrošić is there in front of it. Touchy. And Archimi, T. Schumer, Ozzy, Monsi, Arshani, Mishar, super goal. Lombard, Roma. And new paper, Arti, Minuta, Pezzi, the new Desvidos, Balgani, Pam, Shirshan, Balgani, Pandalshan. Immediate zones. Garmen Touchy. Dallo via që u shkaktua atje dhe Lumpar Delova në stilin e një sulmuesi dhe jo qfar të sulmuesi, por të një super sulmuesi shini qfar goli Balkani tani udhesh 2-1 për skuadrën nga Ferranda dhe Liria për sëri në qumë.